Gjykata e posaçme shtyu seancën e radhës ndaj Sali Berishës për në datën 19 korrik. Në këtë seancë avokati ish kryeministrit Gencë Gjokutaj kërkoi vendjen në dispozicion të dosjes dhe dokumenteve që ka prokuroria e posaçme në ngarkim të klientit të tij. Sipas Gjokutajt, për këtë kërkesë pak ka kërkuar pagesë, duke ndjekur të njëjtën praktikë si në rastin e ish-ministrit Ilir Beqaj. Beqaj refuzoi pagesën dhe sfidoi kërkesën e SPAK në gjykatë, e cila i dha të drejtë dhe urdhëroi prokurorinë e posaçme që t'i vinte në dispozicion dosjen pa pagesë. Kam vënë kusht që këto akte mund të merren kundrejt pagesës. Të mirë kuptohemi, ky nuk është problem dëshire për të mos paguar, ky është problem standardi, sepse ligji i ka ndarë shpenzimet gjyqësore në fund të gjykimit. Kanë dhe praktikën e zotit Beqa, që ja kanë dhënë aktet, dhe ne nuk jemi personat interesuar në proces, sepse përdorin dispozit tjetër gjykata, që për kush ka interes për kundrejt pagesës, mund të marrë aktet. Ne jemi figurë procedurale. Ne kemi të domosdoshme dhe të nevojshme dhe nuk mund të normojmë në këtë dispozit. Pse ka gabuar gjykata, do thonë ju? Rruga e zvarritjes. Afërmend, gjykata bën atë që thot SPAK-u. E kupton? Më herët një proces paralel në gjykatën e lartë, Sali Berishës ju refuzuar kërkesa për zbutje të masës së sigurisë, arresht shtëpia.